Gjermania ka vendosur t'i mbajë akoma të hapura portat e Europës për popullin shqiptar. Njerëzi ka identifikuar që pengesa e vetme në Shqipëri për në rrugën e integrimit evropian është rilindja dhe kjo formsohet në kushtet për të cilat janë vënë e nëpërmjet cilave duhet kaloj negocimi i Shqipërisë, sepse në të kundërt është i pamundur. Të nëntë kushtet e zbërthyera në rezolut janë gjitha probleme kritike që janë shkaktuar vendit nga kjo maxhorancë, e cila në emër të kapjes shtetit ka rrezikuar seriozisht perspektivën europiane të Shqipërisë. Që prej nëndorit vitin 2016, Shqipëria mori rekomandimin e parë historik të saj dhe atëherë ju vendosën vetëm 5 kushte, mbas 2017-s me rrëmbimin e timonit tepsis nga rilindja, kushtet jo vetëm janë shtuar, janë rënduar dhe njerëzi është dërmuar dhe kredenciali i reformës drejtësi, qeverisi duhet që të plotësojë të gjitha kushtet e vendosura në këtë rezolut. Çdo spekulim për mjaftojnë vetëm dy kushte për të hapur negociatat, është thjesht dhe vetëm nderuar qytetarë dhe qytetare, një spekulim dhe demagogji e panevojshme.